Cilat ishin disa nga konkluzionet e samitit ato më kryesore? Ishte një takim fantastik, shumë i mirë se ai 6 muajve më parë kur u takuam në Bruksel, kur ishte një atmosferë negative, por këtu ishte shumë pozitive. Por ka shumë çështje që janë diskutim si emigrantët, sanksionet, qasja ndaj luftës në Ukrainë, si ta ndihmojmë Ballkanin perëndimor në sigurinë energjetike që do të japin para për stabilitetin rajonal. Përse është e rëndësishme që të themi që ardhmja e Ballkanit perëndimor është në BE? Well, we all accept that they have that ambition and with most of the countries the accession talks have started. But of course that takes time. So here the breakthrough wealth which Ne e pranojmë si ju e keni këtë ambicie. Dhe më shumë nga këto vende negociatat kanë filluar. Kemi hapur negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Por tani Europa ka edhe çështje të tjera për të diskutuar. Për emigrantët, siç e thash, apo lufta në Ukrainë. Si ta ndihmojmë Ballkanin perëndimor, sidomos me energjinë, dhe kjo është e rëndësishme për shkak të jo stabilitetit gjeopolitik ndërkombëtar. And obviously that's crucial, particularly because of the international geopolitical instability. Faleminderit. Thank you.